Përshëndetje të nderuar shikues, mirë mbrama, ja ku jemi në emisionin e parë të gjeopolitikës për këtë vit, me këtë banerin e ri, pavarësisht se e keni parë dhe njëherë tjetër në ditën e shtunë në ato përmbledhjen e lajmeve të javës, në gjeopolitikën e javës. Kjo është hera e parë që po dal për të trajtuar një temë të veçantë me të ftuarit tanë. Sot do të jem me një të ftuar që shumë nga ju e duan, ashtu si dhe shumë të tjerë e sulmojnë, por ne nuk do futemi në ato fushat e sulmit, sepse aty përfshihem dhe unë, por do futemi në pikat që na bashkojnë me Olsi Jazexhiun, me cilin do ta kemi në Skype, dhe do të bisedojmë për tema të ndryshme që do të fokusohen kryesisht tek ngjarjet në Lindjen e Mesme, paqja ose armëpushimi ose hapi i parë drejt paqes me 20 pika, të cilën e inicioi presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump dhe që para pak ditësh u firmos në Sharm el Sheikh. Lufta në Lindjen e Mesme dukej se kishte krijuar një shtjellë, një vortex, një gropthithse, një tinë që kërkonte të thithte dhe të fuste brenda këtij vorteksi të gjitha fuqitë e tjera botërore. Duket sikur me ndërhyrjen e presidentit Trump diçka është stopuar, por nëse perspektiva do të jetë me mirë apo me keqe, këto do t'i bisedojmë me të ftuarin tonë special, i cili është profesionist në këtë fushë, nga të paktit në Shqipëri, jo i vetmi sigurisht, po nga të paktit që mund të analizoj këtë temë me një saktësi dhe me informacione shumë të detajuara dhe të veçanta. Para se të fillojmë për temën për cilën e kemi ftuar, dëshiroj ta pyesja, sepse ju e dini që zoti Jazexhi jeton në Olsi, në Indonezia apo Në Indonezi? Në Malajzi. Para muaj në Malajzi. Në Malajzi, ku është pedagog në universitet dhe dëshiroja të pyesja, Olsi, i ke ndjekur ndonjë çik ngjarje këtu në Shqipëri, sepse e di që juve nuk hiqni dorë kur nga Shqipëria dhe nga ngjarjet që ndodhin këtu, nëse po, ndonjë diçka që të ka bërë përshtypje këto kohët e fundit nga ngjarjet aktuale në lidhje me Shqipërinë dhe pastaj të hyjmë në temën tonë kryesore. Fjala për ju, Olsi. Fredi, përpara se të dalim në Lindjen e Mesme dhe luftën që vazhdon aty, ngjarja që na ka bërë përshtypje, domethënë besoj të gjithëve, ka të bëjë me skandalin që ka ndodhur në javët e kaluara për zgjedhjet për kryetarin e Bashkisë së Tiranës, ku sikur, domethënë, kemi parë presidenti kukull që Rama ka instaluar në pushtet, Bajram Begaj, vendosi për datën 9 nëntor për të zhvilluar zgjedhjet për Bashkinë e Tiranës, të Vlorës, të Beratit, të Matit, të Tepelenës dhe të Cërrikut. Vendimi i presidentit ishte ndoshta një nga skandalet më të mëdhej ligjor në historinë ligjore dhe politike të Shqipërisë, pasi ajo që bëri presidenti Begaj është injorimi i gjykatës kushtetuese, një kohë që, domethënë, është një kemi precedentin e zotit Erion Veliaj, të cilin unë nuk e simpatizoj as pak, por mënyra se si Edi Rama vendosi që ta largoj atë nga kryesia e Bashkisë së Tiranës dhe ankesa që avokatët e Veliajt bën kundër këtij vendimi. antiligjor, dhe më pas nxitimi i presidentit Begaj për t'i thënë lepe peqe punëdhënësit të tij. Duhet ta pranojmë se presidenti Bajram Begaj, edhe pse pretendon të jetë president, tek e fundit fare është një zar i Edi Ramës, dhe veprimi që bëri Begaj, veprimi i cili më pas do të rrëzohet nga Gjykata Kushtetuese, po tregon ndër të tjera se sa shumë ka degjeneruar shteti shqiptar, ku tani më nuk kemi vetëm këto kukullat apo që Edi Rama bënte në kohë të komunizmit, këto filmat vizatimorë, si punë e Diellës, që ua nxjerr deputetëve në parlament dhe i thotë, ja, thotë, kjo është ministra ime, pak a shumë atë që bënte Caligula në Romën e lashtë, ku shpallte kalin e tij, thoshte ky është senator, thoshte kali. Më thënë, nuk kemi vetëm Caligulën e Diellës, po tani po shohim që edhe ky personi që ne pretendojmë që është njeri, domethënë, nuk është avatar i krijuar nga Rama, si në sikur të jetë avatar, domethënë është një super turp. Tani unë e kuptoj backgroundin e presidentit Begaj. Ai është një fakir nga Kavaja, një person i cili në përqarqe diplomatike arabe të Tiranës më tregojnë që i shkonte edhe i lutej për para ambasadorëve të huaj. Domethënë është një fukara të cilin sigur e pam edhe kur erdhi presidenti Erdogan në Shqipëri, i lutej Erdoganit i bënte një zyrë më të madhe. Domethënë është një langaraq, mund ta quaja. Ama edhe pse është një person i këtillë, ajo që ai bëri në rastin e Erion Velisë, tregon që në Shqipëri nuk ekziston më shteti, domethënë. Edi Rama e ka shpallur veten e tij pothuajse monark absolut të Shqipërisë, edhe është bërë sikur ishte ajo i bie Olsi që Caligula është Rama dhe Kali nuk e dim kush është. Po, Kali të gjitha, Diella, Balluku, Begaj, dhe është bërë sikur ajo qyfyrja që ekzistonte në kohën e Zogut me Lal Krosin, që Zogu e kishte vënë ministër drejtësisë, nëse s'jam gabim, që thonin Lal Kros, Lal Kros, vetë shkruj, vetë vulos. Dhe edhe Rama është bërë si punë e Lal Krosit, edhe kjell këta zarat, i thot, hidhni firmën, ju bëni këtë, bëni atë, dhe këta shkretë i thonë lepe peqe. Domethënë është një turp, është, domethënë kur shikon politikën shqiptare, kur shikon që në të paktën edhe institucioni i presidentit, i cili legalisht, domethënë, duhet kishte pak dinjitet, ka përfunduar dhe Rama është kthyer pak a shumë në një diktator absolut, në një Caligula apo në një Deli Ibrahim, për ata persona që njohin historinë e Perandorisë Osmane, ka qenë një sultan me emrin Ibrahim, po që më pas populli i quajti Deli Ibrahim apo Ibrahimi i çmendur. Dhe ça bënte ky Deli Ibrahimi? Ky mori këtë pallatin perandorik edhe fillovi ta vishte kështu me lëkura kafshësh, sepse i dukej vetja se ishte artist. Edhe Rama është bërë si Deli Ibrahimi, po Deli Ibrahimin e hoqën e vran jeniçerët, nëse s'jam gabim. Problemi me Ramën është se kemi jeniçerë në Shqipëri, që ta heqin qafe, ta rrëzojnë nga pushteti. Po është turp ajo që ndodh. Po. Olsi, fillojmë me temën kryesore, mendoj unë, që anoncuam këtu. Situata në Lindjen e Mesme mbas fillimit të asaj që presidenti Trump e quajti një gjë të paimagjinueshme më përpara, fillimin e një procesi që do të çonte drejt një paqe afatgjatë mes sionistëve dhe islamit në Lindjen e Mesme, por jo vetëm aty. Dhe ai premtoi që kjo do të shoqërohej nga hapa të mëtejshëm. Ndërkohë, kemi parë ekzekutime që janë bërë nga Hamasi në Gaza, të ekzekutime publik, ku në përsheshet publike, ku grupe njerëzish prej 7-8 vetash, 10 vetash janë vendosur një gjunjë në tokë dhe janë qëlluar, janë ekzekutuar nga ushtarët e Hamasit me pretendimin se kanë qenë bashkëpunëtorë të Izraelit, të sionistëve, të Mossadit ose të ushtrisë izraelite, IDF-s. Trump ka kërcënuar që në rast se Hamasi do të vazhdojë me këto veprime të persekutojë dhe të akuzojë njerëzit për qëllime politike dhe të bëjë ekzekutime të tilla për të ruajtur fuqinë e brendshme të vet në popull, atëherë do të ka kërcënuar se do të fut ushtrinë amerikane dhe do të ekzekutojë të gjithë liderët e Hamasit një nga një. Si është situata e nënshkrimit të Olsit të marrëveshjes të Sharm el Sheikhut nga pala arabe, domethënë flas për palestinezët, dhe nga pala myslimane, flas për pjesëmarrësit e shteteve të ndryshme myslimane në këtë takim dhe qëndrimin e shteteve të ndryshme evropiane në lidhje me fillimin e kësaj nisme më të gjerë që synon të arrijë Trumpi për të vendosur një paqe afatgjate. Dhe kjo paqe që synon Trumpi është e njëanshme dhe ka synime kundër palestinezëve dhe mbrapaskena kundër palestinezëve, apo bëhet me një qëllim të mirë që të mos lejojë atë që unë e quajta vortex, që në këtë shtjellë të tërhiqet gjithë bota dhe të fillojë një luftë e gjerë botërore. Si e mendon ti këtë? Është një hap para dhe i mirë, apo jemi në status quo, apo është hap mbrapa? Fjala për ju, Olsi. Tani, takimi që presidenti Trump bëri në Sharm el Sheikh në 13 tetor të 2025-ës, ku përfaqësues të qeverive të Turqisë, të Katarit, të Egjiptit, të Jordanisë, të Indonezisë, sikur kishim edhe përfaqësues apo kryeministrin e Francës, e Britanisë, kancelorin gjerman, kishim ministrin e jashtëm të Arabisë Saudite, përfaqësues nga Emiratet Arabe, nga Jordania etj etj. Ishte një përpjekje e sinqertë, besoj unë, e presidentit Trump për t'i dhënë fund luftës në Gaza. Izraeli, Olsi, e ka dashur këtë marrëveshje apo i është imponuar nga ndërhyrja e Trumpit? Izraeli nuk ka dashur. Domethënë Netanyahu, në qoftë se keni ndjekur lajmet, dje ka bombarduar Gazën, ka bërë bombardim masiv duke akuzuar Hamasin sikur Hamasi ka vrarë dy ushtarë izraelit ditën e djeshme. Faktikisht nuk i ka vrarë Hamasi, ata janë vrarë nga një predhë që i ka shpërthyer kur kanë qenë me një nga ekskavatorët e tyre në Rafa. Puna është që deri në datën 13 tetor u krijua një vortex global ku vende që nga Spanja, Kanadaja, Australia, gjithë bota muslimane, gjithë njerëzimi u çuan kundër Izraelit dhe i vetmi vend që ka mbrojtur Izraelin në gjenocidin dy vjeçar që Izraeli ka bërë në Gaza kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po kjo mbrojtje amerikane që Trumpi i ka dhënë zionistëve i ka shkaktuar Amerikës një dëm të paparë në të gjithë botën. Kemi njerëz që nga presidenti i Venezuelës deri te presidenti i Kolumbisë që kanë bërë thirrje për dërgimin e vullnetarëve për të mbrojtur Gazën. Pra, është krijuar një vortex i tillë global urrejtje kundër Izraelit, i cili i shqetësoi shumë pushtetarët amerikanë, por ne dim që në kohën e administratës së presidentit Joe Biden, ai ishte frikacak, ndërsa Trumpi është më kokëderr, më trim, dhe ai, domethënë, është munduar që kur ka ardhur në presidencë në mënyrë të vazhdueshme që të bindi Benjamin Netanyahu. që t'i japi fund gjenocidit. Problemi është që Netanyahu dhe qeveria me ekstremistë që ai ka, zionist, ata nuk bien rahat derisa të vrasin edhe palestinezin e fundit. Dhe çfarë bëri presidenti Trump në datën 13 tetor? E para, ai shkoi në Knessetin izraelit. Për personat që kanë parë fjalimin e presidentit Trump në Knesset, Për ata që din, Knesset quhet parlamenti. Parlamenti i Izraelit, ku mori me vete këshilltarin e tij për Lindjen e Mesme, Witkoff, që është çifut, është një nga partnerët e Trumpit, biznesmen, mori dhëndrin e tij, Jared Kushner, shok personal i Netanyahut dhe anëtar i sektit ekstremist të Shabbat Labovichit, mori Miriam Adelsonin, personi kryesor që financon lobin izraelit në SHBA, dhe mori gjeneral të ushtrisë tij, mori ministrin e luftës, Pete Hegseth, mori zarin e Miriam Adelsonit që ai e ka caktuar si sekretar shteti apo kryeministër Marco Rubion. Pra mori sionistët e Amerikës, me ata shkoi në Tel Aviv, në Jeruzalem, duke ju lutur publikisht Netanyahut që t'i japi fund luftës. Përpara kësaj, çfarë bëri presidenti apo amerikanët më saktë, hyn në ujdi me Katarin dhe me Turqinë, ku Katari dhe Turqia i bën presion Hamasit, e kërcënuan Hamasin, i thanë, i kërkuan Hamasit që të lejonte ato 20 pengje izraelite. Tani, për personat që nuk e kuptojnë se si funksionon Hamasi, Hamasi është një ushtri guerrile, por kjo ushtri guerrile ka edhe udhëheqjen e saj. Udhëheqësia e Hamasit, sidomos që nga viti 2006, kur Irani me Hizbullahin bën luftën e suksesshme të Libanit, ku e detyruan Izraelin që të tërhiqet, Irani së bashku me Sirin filluan dhe ndërtuan një aleancë me Hamasin, të cilin e sponsorizuan, e armatosën dhe Hamasi u kthye në fuqinë ushtarake e cila në datën 7 tetor 2023 do t'i japi Izraelit edhe një nga humbjet më spektakolare që kur është krijuar shteti çifut. Por çka ka ndodhur që nga 7 tetori 2023? Tia nëpërmjet nuk Katarit. Nuk të duket ty ajo 7 tetori si inside job kështu, ha? Si flamur i rem i Izraelit? Tani edhe mundet, biles një nga arsyet se Netanyahu nuk do të ndërpresi luftën, është se ai nuk do që t'i hapet një hetim për 7 tetorin, nga që ish shefi i Shin Betit, ai pretendon që ai e ka marrë në telefon Netanyahun gjysmë ore përpara se të niste sulmi, dhe i ka thënë po shohim lëvizje të madhe në Gaza dhe Netanyahu ja ka fut gjumit. Pra, ajo mundësi ekziston, por duhet të them diçka tjetër. Është që Hamasi u kthye pak a shumë në pjesë të ushtrisë të boshtit të rezistencës që Irani krijoi, boshti i rezistencës i cili drejtohej nga president Ibrahim Raisi, të cilin izraelitët e vranë në 2024, nga Ayatollah Khamenei, nga Garda Revolucionare Iraniane, dhe më pas pjesë e kësaj ushtrie masive ishte Hizbullahi me Said Hassan Nasrallahin në Liban, Houthit në Jemen, qeveria e presidentit Bashar al-Assad, e cila edhe pse nuk hynte në luftë drejt për drejt, Siria ishte baza kryesore nga ku dërgoheshin armët dhe bëhej gjithë koordinimi i luftës, edhe milicitë irakene etj etj. Dhe udhëheqësia e Hamasit dhe Hamasi u kthye në një, edhe pse është një guerrile sunite, u fut nën komandën e Iranit. Tani, çfarë ka bërë CIA nëpërmjet Katarit që nga viti 2023-shit, me gjithë Mossadin izraelit, është munduar që të ndërtojë një udhëheqësi tjetër në Katar, të drejtuar nga Khalid Meshali, person me prirje anti-shiite, po për sa kohë që në Gaza ishte Muhammed Sinwari, Yahya Sinwari më herët dhe më pas vëllai i tij Muhamed Sinwari, udhëheqësinë e Hamasit e kishte krahu i rezistencës. Krahu i rezistencës që thoshte ne do luftojmë deri në vdekje, o vdekje o liri. Por çfarë ka bërë Izraeli në këto 2 vite gjenocid? Ka vrarë gjithë udhëheqësinë e Hamasit në Gaza dhe personat që kanë ngelur janë këta që strehohen në Katar. Tani, deri në gusht, kur Izraeli bombardoi Katarin, kjo udhëheqësi që ishte në Doha, kjo refuzonte në mënyrë të vazhdueshme që të lironte pengjet, pa detyruar edhe Izraelin që të lirojë të burgosurit politik palestinez që ai mban, dhe që të njohi një farë pavarësie apo autonomie për territoret palestineze. Por pas bombardimit që i ndodhi Dohës Katarit, në gusht, apo kur ishte, më fal, në shtator, nuk e mbaj mend datën tamam, me sa duket ky ka qenë një mesazh që amerikanët apo izraelitët i kanë dhënë emirit të Katarit, ku i kanë thënë, por ndoshta edhe Erdoganit, ku i ka thënë, ju ose do bëni, do na lironi pengjet, ose ne do t'i godasim edhe juve. Dhe ka ndodhur është që pas bombardimit në Doha, është rritur presioni kundër Hamasit, sa që udhëheqësia e Hamasit, e cila është e strehuar në Ankara, Stamboll dhe në Doha, urdhëroi ushtarët e Hamasit që ishin në Gaza që të lironin pengjet. Dhe kjo u bë me insistimin e Turqisë, ka pasur një analizë Jerusalem Posti përpara disa ditësh, ku tregonte që lirimi i pengjeve ishte pak a shumë produkti i negociatave të Turqisë me Hamasin, e që Turqia i ka dhënë edhe pasaporta shumë drejtues të Hamasit, ku në shkëmbim për lirimin e pengjeve, Turqia i ka kërkuar amerikanëve që t'i shesin avionët F-35. Dhe pse duhej lirimi i pengjeve, nga që duhet kuptojmë që presidenti Trump është nën dy zjarre. Njëri është bota muslimane, Turqia, Katari, Arabia Saudite, Emiratet Arabe e tjerë e tjerë, dhe Amerikës i nevojitet paraja e vendeve të pasura muslimane, por edhe Turqia si aleat. Dhe e dyta është nën zjarrin e lobit zionist. Dhe justifikimi që Netanyahu jepte gjithë këtë kohë ishte që unë në qoftë se nuk më lirojnë pengjet, unë nuk e ndaloj luftën. Dhe nëpërmjet turqve dhe katarezëve, Trumpi detyroi Hamasin që t'i liroj të gjitha pengjet që Hamasi i ka liruar, dhe në shkëmbim Hamasit që ishin gjallë, pengjet që ishin gjallë, që kishin pengjet gjallë. Që ishin gjallë edhe ata që janë vdekur, që janë në rrënoja. Po. Dhe Hamasit ju premtua, është ai plani 20 pikash i Trumpit, që do ketë armëpushim, Izraeli nuk do t'ju vrasi më, do t'ju lënë të hani bukë. Edhe do filloj edhe rindërtimi i Gazës e tjerë e tjerë, domethënë plani është i ndarë në dy etapa. Por edhe pse Trumpi arriti që ta bindi, ta detyroj Hamasin nëpërmjet Turqisë dhe Katarit, që e para të shkëputet nga linja iraniane, e cila kërkon luftë derisa të lirohen të gjithë burgosurit politik, edhe pse shkëputi në një farë mënyre Hamasin nga linja iraniane e futin në linjën turke, ku turqit i dolën garant Hamasit dhe i thanë, po i lirove pengjet, do kemi armëpushim, Netanyahu këmbgulte që mos i lironte pengjet së bashku me ministrat e tij ekstremistë sikur Smotrich edhe Ben Gvir. Dhe ç'a ndodhi në datën 13 tetor, Trumpi shkovi në parlamentin izraelit, në Knesset, ku u tha atyre që duhet bëni paqe. Edhe për personat që e kanë analizuar fjalimin e Trumpit, e para, ata që neve na quajnë persona si unë edhe si ti, na quajnë konspiracionist, aty ishte e bardhë në të zezë. Trumpi e zhveshi Netanyahun, aty i tha, kam dhënë armë, kam dhënë lek, merrem telefon për ditë, më thoje duam këtë raket, duam këtë, më ke kërkuar armë, i tha që unë nuk e di që ekzistojnë. Edhe thosha, po, ja ku i ke. E dyta, i solli Miriam Adelsonin, gruan e Sheldon Adelsonit, qeverinë që e ka Trumpi tani, e ka bërë familja e këtyre kumarxhive të Las Vegasit. Dhe kjo është mafia çifute që kontrollon biznesin e kazinove në Amerikë. Burri i Miriamit, Sheldon Adelsoni, është ai që solli Trumpin pushtet në 2017 dhe është ai që domethënë ka sjell gjithë këtë frymën dhe po të shikosh këta ministrat që ka Trumpi apo sekretarët e shtetit, me në krye Marco Rubio. Marco Rubio ka qenë punëtor nëpër kazinot e Sheldon Adelsonit dhe Miriam Adelsonit. Dhe kur ne i thonim këto gjëra para 2 vitesh, para 4 vitesh, që thonim Trumpi është kukull e zionistëve, njerëzit na thonin ta gënjejnë apo janë konspiracionistë. Trumpi i mori këta në Knessetin izraelit i tha, ja tha, ke këtu tha Miriam Adelsonin tha. Ka 60 miliard dollar tha në bankë tha. Dhe kjo tha me gjithë burrin e vet, më vinin mu tha në president merrnin telefon edhe më thonin çfarë do bëjmë për bregun perëndimor, çfarë do bëjmë për Golanin, çfarë do bëjmë për Netanyahun. Fjalimi i Trumpit në Knessetin izraelit është pasqyra më e pastër që sot nuk ka më Amerikë. Domethënë, edhe vetë presidenti Trump është i punësuar i lobit izraelit. Domethënë, të gjithë ata që na kanë quajtur neve në gjithë këto vite si konspiracionist, shkoni, dëgjoni fjalimin e Trumpit. Tani, ndërsa Trumpi çfarë nuk i ka dhënë Izraelit, ku përmendi edhe bisedën e tij me Miriam Adelsonin, tha, më vjen Miriam Adelsonin në zyrë dhe i thash, edhe i thoja, Miriam i thoja, kë do më shumë ti, i thoja, Izraelin apo Amerikën? Dhe thoshte, ajo nuk më përgjigjet, po unë besoj që ajo do Izraelin. Domethënë, ai i ekspozoi të gjithë këta agjentët izraelit që kontrollojnë Senatin dhe Kongresin Amerikan, që kanë sjellë Trumpin në pushtet, biles e tha hapur troç që njerëz si Miriam Adelsoni nuk i shërbejnë Amerikës, edhe pse janë qytetarë amerikan, po të shërbejnë ty, i tha Netanyahu. Por i tha Netanyahu ç'të i tha? Tani ç'është tha? Një që i doje, i solla. Dhe rri kështu i tha, se ai rrinte i ngrysur gjithë kohën. Kesh. Dhe i tha, është për të mirën tënde që ne të vendosim paqe. Dhe në shkëmbim, çfarë i ofroi Trumpi Izraelit? E para, është kthimi i gjithë pengjeve që mori Hamasi. Dy, vendosjen e Gazës në një pushtim ndërkombëtar, i cili mund të udhëhiqet nga Egjipti apo Emiratet Arabe, nën udhëheqjen e kriminelit të luftës, ish kryeministrit britanik dhe shokut Edi Ramës, Tony Blair. Treta, këputjen e palestinezëve nga Irani. Katër, në fjalimin që pati si Trumpi, si Netanyahu në Knesset, ata përmendën fitoret që ka patur Izraeli në këto 2 vite luftë. E para, shkatrimi i Sirisë, sjellja e Al-Qaidës me Abu Muhammad al-Julanin si diktator dhe rrëzimi i Assadit, ku Siria, që ishte vendi i fundit arab, i cili rezistonte dhe nuk pranonte që të bënte paqe me Izraelin dhe mbështeste palestinezët, u shkatrua, sikur u shkatrua edhe Libia, edhe Iraku më herët. Dy, Hizbullahi u shkatrua, Hamasi u shkatrua, sikur ka thënë edhe ministri i jashtëm i Rusisë Sergej Lavrov, ndoshta rreth 600.000 palestinezë janë vrarë, se kjo është shifra që ne dëgjojmë për 70.000 të vdekur, është vetëm ato që janë dokumentuar, por kemi me qindra e me mijëra që janë nën rrënojat e pallateve që ka shkatruar Izraeli. Dhe, domethënë, Trumpi u mundua që të imponoj Netanyahu që të bëj paqe dhe në shkëmbim i tha gjithë armiqtë e tu i shkatruam dhe i premtoi që unë do të vazhdoj procesin e akordeve abrahamike. Çfarë janë akordet abrahamike? Akordet abrahamike janë dorëzimi i gjithë vendeve muslimane ndaj Izraelit, rrishtimi i këtyre vendeve muslimane kundër Palestinës dhe vdekje Palestinës. Në fjalimin që mbajti Netanyahu, i përmendi Trumpit që kemi akoma Iranin. Dhe unë nuk e di se çfarë do ndodhi, presidenti Trump në fjalimin e tij i tha, i kemi ofruar iranianëve paqe. Dhe që t'i bashkohen edhe ata akordeve abrahamike, por do ta shohim. Dyshimi ekziston se si këmbim për si shkëmbim për armëpushimin që Trumpi i ka kërkuar Netanyahut, ndoshta Trumpi të godasë Iranin ose do rrëzojë regjimin në Iran, do t'i bëjë Iranit atë që i ka bërë Sirisë, që i ka bërë Irakut, që i ka bërë edhe Libisë, por kjo ngelet që të shihet. Dhe pasi mbaroi këtë fjalim, prej 1 orë e 20 minutash, nëse s'jam gabim, në Knessetin izraelit, Trumpi shkoi në Sharm el-Sheikh në Kairo, ku aty ishin gjithë ta udhëheqësit e këtyre vendeve muslimane, vetëm Edi Rama nuk ishte, se Edi Rama edhe pse ne në Shqipëri jemi vend me shumicë muslimane, pretendon që jemi vend me shumicë kaurrësh, biles as ky katunari i Kavajës, Bajrami, nuk e kishte lejuar as Bajramin e shkretë që të ikte në Sharm el-Sheikh. Megjithatë, aty ishin përfaqësues të vendeve muslimane që nga Erdogani te Prabowo i Indonezisë, dhe Trumpi në shkëmbim për ndaljen e gjenocidit izraelit i ka kërkuar udhëheqësve të botës muslimane me krye presidentin Prabowo të Indonezisë që të vendosin marrëdhënie me Izraelin. Pra, çfarë është kjo? Domethënë çfarë u mundua Trumpi të bëjë në datën 13 tetor, është pak a shumë dhënien fund të konceptit të shtetit Palestinës, 2, nënshtrimin e gjithë botës muslimane ndaj Izraelit dhe Amerikës, 3, izolimin total të Iranit e ndoshta edhe një shkatrim të ardhshëm të Iranit, 4, shkatrimin përfundimtar të Hamasit. Marrëveshja që u bë në datën 13 tetor, ku Erdogani, Prabowo, ku përfaqësues të Arabisë Saudite, Emirateve, Abdel Fattah el-Sisi, gjithë ishin aty, ishte ndërtuar si një skenar ku Trumpi pak a shumë kërkonte që t'i ofronte Izraelit një paqe me botën muslimane. Domethënë, Izraelit i tha çështjen palestineze do ta kontrollojmë neve, nuk do ketë më rezistencë palestineze për çlirimin e Palestinës. Dy, unë po t'jap gjithë vendet muslimane në tepsi. Por, qofse e ke vënë re, në 13 tetor asnjë përfaqësues izraelit nuk iku në Egjipt, Sharm el Sheikh. Dhe e ashtuquajtura marrëveshje paqe që u nënshkrua ishte ndërmjet administratës amerikane dhe vendeve muslimane përveç Iranit edhe Shqipërisë. Por çfarë ndodhi është që ndërsa Hamasi i liroi të gjitha pengjet, Izraeli nuk i lejoi, nuk i liroi të burgosurit politik që Hamasi kishte kërkuar, por liroi disa që nuk kishin shumë rëndësi, lejoi që të futen disa kamione me ushqime në Gaza, ndërsa çfarë po ndodh tani është se tani që njerëzit po kthehen nëpër shtëpitë e tyre që s'kanë më shtëpi, por nëpër gërmadhat e tyre, Hamasi, sikur e përmendët edhe ju, po ekzekuton, paktën këtë tregojnë mediat, kolaboracionistët apo tradhtarët që kanë bashkëpunuar me Izraelin. Kjo gjë është përdorur si justifikim nga Netanyahu, i cili dje ka bërë bombardime masive në Gaza dhe gjithashtu Izraeli vazhdon bombardimet në Liban. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që edhe pse presidenti Trump po kërkon që të imponojë një paqe nëpërmjet nënshtrimit të palestinezëve dhe botës muslimane ndaj Izraelit, Netanyahu nuk po e pranon këtë gjë. Sipas qeverisë mesianike të Netanyahut, ai parasheh luftë me të gjitha vendet muslimane dhe nuk do kurrë paqe. Por kjo luftë po e lodh Amerikën, po e shkatërron buxhetin amerikan, po e shkatërron ushtrinë amerikane, nga që, domethënë, ata po japin Izraelit armë që SHBA-ja as nuk i ka përdorur ndonjëherë vetë. Dhe në anën tjetër, përbën një dëm të paimagjinueshëm financiar për Amerikën. Një nga arsyet pse presidenti Trump ka bërë këtë planin 20 pikësh për Gazën dhe ka marrë edhe partnerin e tij në ndërtim Witkoffin, që e ka vënë atë me gjithë Jared Kushnerin e kanë vënë këtë mbikëqyrin të ardhmen e Gazës, ka të bëjë edhe me lek, për punë parash. Sepse pjesë e kësaj marrëveshje është që u përfol gjë që e mohoi ky Witkoff që do të tërhiqej nga pozicioni i tij si negociator, por ai e hodhi poshtë këtë, tha do vazhdoj tha detyrën jo, time. Jo, jo, në këto momente Jared Kushneri me Witkoffin po o, janë... të të të, të pyes diçka, po roli i Evropës i vendeve kryesore të Evropës në këtë proces, cili ka qenë se Britania ndërsa duket sikur mban një pozicion jo shumë pro Izraelit, në fakt është e përfshirë në të gjitha veprimet shërbimet sekrete të saj, sidomos forcave ajrore, është e përfshirë në të gjitha veprimet e Izraelit që ka bërë gjithë këtë kohë. Ajo ka mbikëqyrur rrëmbimin e fillim të luftës më 7 tetor që e përmendëm këtu të pengjeve të Izraelit nga ana e Hamasit në tokën e përtej Gazës, në kufi me Gazën, është përfshirë në luftën kundër Iranit, flota ajrore mbretërore britanike, është përfshirë si avampost i informacioneve sekrete edhe në goditjen që u bë në Doha. Të disa godinave ku qëndronin drejtuesit aktual të Hamasit, dihet që Katari është një vend aleat dhe ndoshta i vetmi në Lindjen e Mesme që ka dhe dy baza të vetat jashtë Katarit në Britani dhe Britania duket që mban një qëndrim hipokrit publik në krahasim me veprat e veta reale që bën në mbrapaskenën e politikës në Lindjen e Mesme. Duket sikur ka një ndryshim midis politikave britanike në lidhje me Izraelin dhe Palestinën dhe në përgjithësi me Lindjen e Mesme, por në fakt duket se në pozicion më agresiv është Britania dhe e ka vënë në bashkëpunim me Izraelin dy herë presidentin Trump para faktit të kryer dhe e ka nxjerrë keq përballë opinionit publik, sidomos në rastin e Iranit, kur ai deklaroi presidenti Trump pra që do t'i japim Iranit para se të fillonte lufta 12 ditore, do t'i japim Iranit një javë kohë dhe mbas një jave do shikojmë çfarë do ndodhë. Mirëpo ditën e dytë mbas kësaj deklarate, Izraeli filloi sulmin kundër Iranit duke vënë Trumpin përballë me duke luajtur sipas asaj që në diplomaci quhet fait accompli. Dhe njëkohësisht edhe në Katar sulmi ka ndodhur pa dijeninë e presidentit Trump i cili kishte dërguar aty ekipin për të negociuar me përfaqësuesit e Hamasit për të bërë paqe me Izraelin dhe Netanyahu bëri një akt të paprecedent duke goditur një vend me të cilin nuk ishte në luftë dhe s'kishte bërë asnjë deklaratë lufte para se ta godiste. Pra, cili është roli i Evropës në këtë tabelë shahu që po riorganizohet në Lindjen e Mesme? Tani, për sa i përket britanikëve, për mua britanikët po bëjnë atë që kanë bërë gjithmonë në histori. Domethënë që luajnë luajnë hipokritin, ndërsa në të vërtetë është vetë shejtani. Këtu le të kujtojmë luftën e parë botërore, në luftën e parë botërore se Izraelin e shpiku Britania, janë anglezët ata që i mblodhën këta sllavo ashkenazët nga Rusia dhe Evropa Lindore. Me Lorencin e Arabisë. Po, domethënë, shiko, në luftën e parë botërore Britania ka bërë të njëjtën gjë. Në njërën anë dërgoi Lorencin e Arabisë te Sherif Huseini, ku i thoshte arabëve që ne u duam juve, po kemi probleme turqit edhe do t'ju armatosim që të bëni kalifatin arab. Në anën tjetër, me me marrëveshjen e Darinit në 1915-ën, armatosën Abdulaziz bin Saudin që ta përdornin kundër osmanëve dhe më pas kundër Sherif Huseinit të, të Hixhazit. Në anën tjetër, në 1916 përfundoi, përfundoi me një luftë shumë të madhe civile, rreth 400.000 po, të vdekur. Po. Dhe dhe më pas bën marrëveshjen e Sykes-Picotit me me francezët, që ndërsa uh, Sherif Husejnit i premtonin që do bëni kalifatin arab, në anën tjetër me francezët ndërtuan edhe rusët, ndërtuan hartën e lindjes mesme se si do ta ndanin lindjen e mesme ndërmjet tyre. Dhe në anën tjetër, ndërsa i premtuan francezëve që botën arabe do ta kemi vetëm neve të dy, francezët edhe britanikët, me pabesi ndaj francezëve, por edhe ndaj arabëve, do nënshkronin marrëveshjen e Balfurit në nëntor të 1917 me Leon Rothschildin, me përfaqësuesin e bankierëve Rothschild të zionizmit, ku ati i premtuan që do t'ju japim shtetin tuaj. Pra, britanikët gjithmonë e bëjnë këtë gjë. Ajo që ne po shohim tani me Starmerin, ku Britania urdhëroi gjithë perandorinë e saj, se Kanadaja, Australia nuk janë vende të pavarura, unë jam kanadez. Kur ne shqiptarët apo emigrantët shkojmë në Kanada dhe bëhemi kanadez dhe bëjmë betimin, ne nuk i betohemi për besnikëri Kanadas, po i betohemi mbretit apo mbretëreshës së Londrës. Kanadaja është kali i Trojës për të rrëzuar plotësisht Amerikën dhe për ta vendosur një vagon në lokomotivën e City of London. Edhe dua të them që ndërsa Perandoria Britanike urdhëroi të gjitha këto dominionet e saja, pretendojnë që janë shtete të pavarura, që të njohin Palestinën, këtë e bëri për konsum të brendshëm, e bëri edhe ndaj evropianëve dhe në veçanti ndaj opinionit publik të dominioneve britanike. Se ne kemi parë që protestat më të mëdha kundër Izraelit janë bërë në Australi, janë bërë në Kanada, janë bërë në Londër. Sa që qeveria e këtij Starmerit ka shpallur terrorist kush proteston për Palestinën dhe për personat që ndjekin lajmet nga Anglia, personat që dalin nëpër rrugë kur ka protesta ka me qindra që ata arrestojnë dhe fusin nëpër burgje. Pra, ajo që bën britanikët, të cilët pretendojnë sikur janë kundër Izraelit, kundër gjenocidit, njohën edhe krimin e shtetit Palestinës, po pa treguar se ku është ky shtet. Për mendimin tim e kanë bërë për opinionin publik të brendshëm, e kanë bërë ndoshta edhe për t'i qetësuar kolonët, vasalët e tyre në botën muslimane, por unë mendoj që Britania përsërit vetveten, përsërit atë që bëri gjatë luftës parë botërore, që bënte marrëveshje me të gjitha palët. Por kemi një tjetër, kur flasim për Evropën, duhet të kuptojmë që Evropa nuk është një, nuk është e unifikuar. Kemi vende sikur Irlanda, sikur Spanja, Spanja, sikur Portugalia, që janë me të vërtetë shqetësuara për gjenocidin që po shohin, dhe në anën tjetër duhet të kuptojmë edhe opinionin publik në Evropë. Kemi që nga rrugët e Milanos deri në Berlin, ku njerëzimi është çuar dhe po proteston dhe po denoncon të gjenocid që nuk është parë në historinë e Evropës që nga lufta e dytë botërore. Pra, Evropa nuk është e unifikuar, kemi qeveri, sikur e përmenda më herët, që janë majtist, ta në Spanjë, që janë hapur me Palestinën edhe kundër Izraelit. Por, në anën tjetër kemi Francën. Franca, për mendimin tim, është pak a shumë në të njëjtat pozita që ka qenë në luftën e parë botërore. Sepse duhet të kuptojmë diçka që Franca në kohën e De Gaullit, edhe pse mbështeti Izraelin në krijimin e bombës atomike etj etj, biles ka marrë pjesë me Izraelin në luftrat kundër Egjiptit edhe Sirisë, Franca ka interesat e saja gjeostrategjike në Lindjen e Mesme. Te Libani, të cilin Izraeli e pushton dhe e bombardon për ditë, është një protektorat francez. Janë francezët ata që e krijuan Libanin dhe ideja e krijimit të Libanit ishte që Libani do të ishte një Francë në botën arabe. Dhe duke patur një komunitet shumë të madh të krishterësh maronit, duke ardhur që nga koha e Perandorisë Osmane, ku francezët ishin mbrojtësit e këtyre, e maronitëve, Franca ka interesa, se Franca e shikon Libanin si koloninë e saj. Pastaj Siria, edhe Sirin janë francezët ata që e krijuan. Po kur ata shohin Izraelin që e, e pushton e bombardon, ata nuk janë të lumtur me këtë. Prandaj do thoja që kur flasim për Evropën, Evropa ka shumë interesa, por gjëja që i ka bashkuar gjithë evropianët duke, duke përfshirë edhe edhe britanikët, është që ata nuk e përballonin dot më apo të paktën nuk e mbështesnin dot më publikisht gjenocidin që regjimi çifut po bënte kundër palestinezëve. Po. Po Franca, Gjermania, Holanda, ë atë atë po thoja, domethënë që këto vende edhe pse ë, publikisht domethënë politikisht janë zioniste. Ky kancelari gjerman si si të duket në raport me këtë çështje, çfarë qëndrim ka mbajtur? Tani dëgjo, për ky ka qenë një punonjës i BlackRock-ut, i cili dihet që kontrollohet nga Jewishët dhe është sponsorizuar prej BlackRock-ut për të kapur atë pozicion aty në Gjermani dhe gjithmonë ka qenë shumë agresiv në çështjet e brendshme në lidhje me trajtimin e kësaj teme, ata që ishin kundër genocidit total, për shfarosje totale që Izraeli ka ndaj palestinezëve, ku fëmijët nëpër shkolla dhe në universitet mësohen që të bëhen ushtarë për të shfarosur palestinezët. Kur ata erdhën mbas një loje të bërë si genocid gjatë luftës dytë botërore nga Hitleri, i cili një të katërtën e gjakut e ka patur Jewish dhe mendohet madje Rothschild dhe mendohet që është sponsorizuar prej tyre për të shkatërruar popullin gjerman si një popull me të cilin Jewishët ashkenazin, të cilët janë një nga pjesët kryesore të drejtimit të sionizmit të sotëm, sidomos bankierët kryesorë të saj, si Rothschildët, Warburgët, Goldman Sachs, si Lehman Brothers e të tjera, Kuhn and Loeb, edhe kompani të tjera të fuqishme çifutësh ashkenazinj, dhe këta kanë bërë një hakmarrje dy herë kundër popullit gjerman në dy luftra, po sidomos luftën e dytë, se në luftën e parë nuk ishin dhe shumë të fuqishëm për të ndikuar 100% mbi politikat botërore. Të njëjtën gjë që bën ndoshta me Hitlerin, po e bëjnë tashi me Zelenskin, duke sjellë një Jewish në krye të Ukrainës, i cili e futi në luftë me Rusinë, sepse dihet që mbretëria Kazare e shkatërruar kryesisht nga bashkëpunimi i varangianëve që ishin vikingët e ardhur nga Norvegjia në bashkëpunim me sllavët, në aleancë me sllavët, shkatërruan mbretërinë Kazare, e cila ka ekzistuar në shekujt e 8, të 9 dhe gjysmën e parë të shekullit të 10 dhe më pas u shkatërruan nga këto popullata që janë kryesisht në zonën mes Ukrainës dhe Rusisë, kundër rusëve bën revolucionin e tetorit, i cili dihet që ka qenë drejtuar nga bolshevikët, të cilët në masën e tyre kryesore në Partinë Komuniste Bolshevike të Leninit ishin Jewish dhe orkestruan një banjë të madhe gjaku kundër popullit rus, duke vrarë mbi 60 milion banorë dhe duke i persekutuar nëpër gulagët e ngritur ku në 14 apo 15 gulag, vetëm dy veta nuk ishin Jewish nga ata që drejtonin gulagët, kurse të gjithë të tjerët janë drejtuar nga Jewishët, ku dihet që ushtria e kuqe udhëhequr nga Trotsky, nga Çifuti me mbiemrin Bernstein, bëri gjithë atë luftë civile midis të ashtuquajtur regjimit të vjetër të Romanovëve ose rusëve të bardhë. dhe pjesëve të tjera të popullatave të cilët u morën për veshi me dajak dhe u rekrutuan për t'u futur ushtarë në ushtrinë e kuqe të Trockit ku gjaku i derdhur nga të dyja krahët ka qenë gjaku rus, sllavo viking i përzier. Dhe tashi përsëri po përpiqen të futin në luftë të dy popuj, ashtu siç i futën në luftën e dytë botërore që u vranë me njëri tjetrin rusët dhe gjermanët, po përpiqen edhe me këtë kancelarin që kanë sjellë tashi në krye të Gjermanisë për të prishur ostpolitikën dhe bashkimin e ekonomive të Rusisë dhe të Perëndimit për të mos ecur Evropa përpara dhe për të mos ngelur ashtu siç ka qenë lokomotivë e botës, pasi Evropa konsiderohet si një armik i sionistëve dhe i xhuishve, të cilët vazhdimisht deklarojnë se kërcënojnë evropianët, do t'ju fusim thonë në një Golgotë dhe nuk do kini nga t'ia mbathni dhe të vdekurit nuk do mundni dot t'i transportoni as me kamion. Kush refuzon të jetë skllav jonë, deklarojnë shumë njerëz të njohur publik në deklarata publike, siç janë këta rabinët e ndryshëm ose njerëzit xhuishët me influencë në popullatat Jewish të cilët deklarojnë që do ta fusin popullin e Edomit, pra Evropën, kam parasysh me këtë deklaratë ata do ta fusin në një thertore të madhe dhe kush është kundër kësaj është antisemit, thonë, në qoftë se ti s'lejon që genocidi të bëhet mbi një popull semit nga ata që kontrollojnë sot sionizmin që nuk janë semit, po janë një racë e bardhë turqish të ardhur nga zonat, nga stepat jugore të Rusisë, aty ku ka qenë Kazaria, ndodh, domethënë, një diçka e pabesueshme. Ata që s'janë semit dhe që luftojnë palestinezët me origjinë semite, e quajnë veten semit dhe kush i kundërshton ata, quhet që është me Hitlerin, i cili në fakt ka shumë mundësi që të ketë qenë një projekt i tyre dhe nëpërmjet kësaj historie me Hitlerin, ata përpiqen të akuzojnë të gjithë ata që nuk mbështetin Izraelin në këtë genocid që po shfaros gjithë popullin e Izraelit, por e Palestinës më fal, por nuk është vetëm kjo Olsi, sepse ata që kanë këtë pikësynim kanë qenë përfaqësuesit e Theodor Herzlit dhe në këtë luftë që ata e quajnë dhe fetare dhe etnike, duke e quajtur fetare si një mesazh mesianik nga Bibla, duke përdorur elementë të ndryshëm me mashtrime dhe me gënjeshtra, duket e çuditshme se themeluesi i sionizmit Theodor Herzli ka qenë ateist dhe ai mohonte Zotin dhe nuk kishte asnjë lidhje, s'kish lexuar ndoshta Toraun, ashtu si shumë nga izraelitët e sotëm të cilët luftojnë në emër të Moisiut edhe të Toraut dhe të Abrahamit në këtë luftë të madhe midis tjerash, ata nuk kanë lexuar Toraun dhe nuk zbatojnë fare gjithë ato dogmat që kërkon Torau për besimtarët Jewish. Olsi, në qoftë se të ka mbetur dhe diçka tjetër për të thënë, fjala për juve, në qoftë se ke dëshirë të trajtosh dhe diçka para se ta mbyllim, fjala për juve. Nuk po e dëgjoj Olsin regjia. Ah, tash. Jo, në rregull, tani e kam. Përgjigjem komentit tuaj në lidhje me pyetjen që më bëre për Gjermaninë nën po. kancelorin, po. kancelorin Friedrich Friedrich Merz. Dëgjo, sikur edhe ju e përmendët, Gjermania nuk është shtet i lirë. Gjermania që nga lufta e parë botërore me traktatin e Versajës, u kthye pak a shumë në një koloni e bankierëve çifut të Londrës dhe të Parisit, ku Hitleri pasi erdhi në pushtet në 1933-shin u mundua që ta çlirojë Gjermaninë nga ky kolonizim, por ne e dim përfundimin, përfundimi ishte shkatërrimi total i Gjermanisë dhe. Gjermania që do të dali pas luftës të dytë botërore, e para do të jetë një shtet i cili do ndahet, nuk do ketë më Gjermani të unifikuar, do ndahet në shumë vende, pjesë të Gjermanisë sot janë në Francë, Alsace Lorraine. I ka pjesë tjera i ka Rusia. I ka Rusia sikur Kaliningrad. E Kaliningradit, pjesë të tjera i ka Turqia, Polonia. I ka Polonia dhe kështu me radhë. Pra, Gjermania që ne kemi njohur historikisht nuk ekziston më. Dhe edhe kjo Gjermani që ne njohim sot deri në vitin 1990 ishte e ndarë në dy pjesë. Në Gjermaninë lindore dhe perëndimore. Dhe duhet të kuptojmë edhe diçka tjetër që me mundjen që i ndodhi Gjermanisë në 1945-ën, amerikanët i imponuan Gjermanisë konventën e marrëdhënieve, e marrëdhënies ndërmjet tre fuqive dhe Republikës Federale të Gjermanisë. Kjo konventë, e cila u nënshkrua në vitin 1952, legalisht e lejon Gjermaninë që të ekzistojë si shtet, por Gjermania është pak a shumë sikur autoriteti palestinez në bregun perëndimor, ku bota thotë që është Palestina këtu në bregun perëndimor apo dhe në Gaza, por Palestinën e kontrollon Izraeli. Dhe sipas konventës të tre fuqive, që është Britania, Franca dhe SHBA-ja me Republikën Federale të Gjermanisë, Gjermania është ka liri që të ekzistojë si shtet, kur vjen puna te ekonomia e saj e brendshme, po sipas kësaj konvente, Gjermania nuk lejohet që të ketë pavarësi në çështje të politikës jashtme dhe çështje të armatimit të brendshëm. Pra, sipas këtij fakti, është dokument, ky është dokument zyrtar. Po. Shumica e njerëzve nuk e din. Unë po të jem kancelor i Gjermanisë, unë nuk them dot asnjë gjë kundër Izraelit, pa marrë më herët leje nga qeveria britanike, amerikane dhe franceze. Unë si kancelor gjerman, po dua që të prodhoj për ushtrinë gjermane 1000 tanke, apo 10 nëndetëse. Besoj se shumica e shikuesve tanë nuk e din këtë fakt. Gjermania është shteti i vetëm në Evropë që nuk ka nëndetëse, por Gjermania prodhon nëndetëse. Edhe kush i merr nëndetëset gjermane? Izraeli dhe Greqia. I merr Izraeli, pra Izraeli biles në këto momente që ne po flasim, është një gjeneral amerikan, s'po më vjen mend emri i tij tani, me mëk diçka e ka, bëri një njoftim para ca ditësh që thoshte që Izraeli me këto nëndetëset që ja ka dhënë Gjermania i ka mbushur me koka nukleare dhe është gati të godasë Iranin. Pra, Gjermania nuk është shtet i lirë. Dhe kur flasim për kancelarin Merz që ju përmendët, ky është Bajram Bega. Do të thënë, ashtu sikur Edi Rama e merr dhe vendosi zar Bajram Begën, edhe Merzin e kontrollojnë qeveria britanike, franceze dhe amerikane. Po janë amerikanët dhe britanikët që kanë kontrollin në fund. Nënshkruan një marrëveshje me Britaninë tash për bashkëpunim në rast të një lufte. Të dyja shtetet kanë lidhur aleancë, e kanë firmosur para një muaj sa. Po, dhe do më thënë, sot Gjermania është pak a shumë si Gjermania e pas traktatit të Varshavës, ku britanikët dhe francezët, jo vetëm që e detyronin Gjermaninë të paguante dëmshpërblimet e luftës parë botërore, por e kishin detyruar që edhe mos të prodhonte armë. Arsyeja pse Hitleri do të shpallet armik i anglo-francezëve pas vitit 1933, është se Hitleri do të thyej diktatin e konferencës së Versajës dhe do të nisi që të prodhojë armë dhe të armatosi vendin dhe të çlirojë territoret e pushtuara gjermane. Ne mund të themi lloj-lloj teorish konspirative për Hitlerin, por Është edhe fakt që kur ai ka ardhur në pushtet në 33-shin është sponsorizuar nga bankierë zionistë. Është edhe fakti tjetër që ai ka bashkëpunuar me zionistët për të dërguar shumë çifutë gjermanë në Izrael, por problemi është që Hitleri më pas u doli jashtë kontrollit atyre. Dhe Hitleri u bë i rrezikshëm për ata, kur ai u doli jashtë kontrollit, e fuqizoi, armatosi Gjermaninë dhe kërkoi që të bëjë Gjermaninë e Madhe. Kjo ishte pak a shumë përmbledhje e pyetjes që më bëre, Fredi. Të falenderoj shumë për pyetjet dhe për ftesën në emision. Faleminderit, Olsi, që ishim bashkë. Gjithmonë bisedat me ju janë të veçanta dhe interesante. Jemi, të nderuar shikues, në podcastin ku gjërat thuhen troç. E vërteta të bën të lirë. Në qoftë se ne nuk themi të vërtetat siç i mendojmë, sepse të vërtetat janë relative, atëherë ne nuk jemi të lirë dhe pikërisht këtë përpiqemi. Atë që Madame Elena Blavatsky e quante e vërteta është mbi gjithçka. Ajo sundon gjithçka. Nga unë, Alfred Sako, natën e mirë dhe mirupafshim javës tjetër në të njëjtën orë, në të njëjtën ditë, pra ditën e hënë në këtë ambient të ri që e kemi riregulluar, studion e vjetër, po e riregulluar me këtë ndryshimin, këtë tavolina kështu me këtë pjesën e bardhë të shtuar dhe me sfondin mbrapa me banerin i cili është bërë posaçërisht për këtë emision. Tung tung, natën e mirë.